Ministri Jashtëm Ditmir Bushati ka pritur sot homologun e Malit të Zi, Srđan Darmanović. Gjatë konferencës për shtyp, Ministri Bushati ka folur sërish për arrestimin e Haradinajt në Francë, ndërsa theksoi se Shqipëria është në kontakt të vazhdueshëm me autoritetet franceze. Shqipëria ka ndjekur gjitha hapat diplomatik dhe ligjor në gjitha frontet, spari në komunikim që kemi zhvilluar me autoritetet franceze, me Ministrinë e Jashtme dhe rrugën diplomatike përkatëse për sqarime dhe për këmbim informacioni në lidhje me këtë çështje. Jemi në komunikim të vazhdueshëm për këtë çështje, krahas punës që bëjnë autoritetet e Kosovës me autoritetet franceze. Ndërkaq, ministri i Jashtëm i Malit të Zi, Srđan Darmanović, i është përgjigjur interesit të gazetarëve në lidhje me Enciklopedinë e Malit të Zi, e cila përmban terma fyese për shqiptarët. There was a fierce debate in Montenegro about encyclopedia. Ka shumë debate në Malë të Zi për çështjen e enciklopedisë. Kanë ardhur shumë kritika për këtë projekt dhe jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga shumë malazez. Është një çështje akademisë, se si do ta zgjidhë problem. Shteti nuk ndërhyn në punën e Akademisë së Shkencave. Tashmë i përket kësaj akademie që do reflektojë ndaj këtij debati, pasi ka shumë njerëz të shqetësuar për atë çka është shkruar në atë enciklopedi. Por dua të theksoj se shqetësimet më të mëdha nuk janë ngritur nga shqiptarët, por pjesa më e madhe atyre që kundërshtojnë janë vetë malazezët. Gjatë bashkëbisedimit mes dy ministrave, u vlerësua roli minoriteteve respektive, si ura bashkëpunimi mes dy vendeve tona. Ministri Bushati përshëndeti marrëveshjen e arritur mes partive të koalicionit qeveritar në Malin e Zi, ku përfshihet edhe plotësimi disa kërkesave të popullsisë shqiptare, si dhe inkurajoi homologu malazez në avancimin drejt zyrtarizimit të komunës së Tuzit.